gjitha këto sfida që e prishin Kosovën do t'i kalojmë bashkë me punë. Do të nënshkru marrëveshja mes juve? Po, kemi nënshkru marrëveshjet koalicionit qeverisësh në mes të aliancës edhe lidhjes demokratike. Edhe me këtë po them ashtu, kemi mrinë në atë që është hap tutje dhe i të krimit qeverisë. Po, në si të dim detajet dhe të eradinën ka marrëveshja, ndarja... Po, pse jo. Shqiqeni tani është praktik kur arrihen koalicione që në rëshar kryohet një lidhje të zonë në politikë tjashme, marrin pjesë dy partnerët njëri njënën njëri tjetën, në rënd lishtë dhe siguri, po ashtu një ndarje, në ekonomi edhe në ministrit tjera, aliancëa në këtë qeveri, pra banë përgjësi, se nuk janë ministrit aliancës, janë ministrit Kosovës, po banë përgjësi për politikën e jashme, pra ministrin e punëve të jashme, ministrin e drejtësisë, të zhvillimit ekonomik dhe të arsimit. Edhe emrat i keni, ju kemë bo me dije me ko, pra të ministrave janë, si dhe janë zëvën shkryministër i parë, është do t'i besnik të ahiri që është me mu këtu. Pastaj për ministre jashme është zonja Meliza Haradinaj Stuvla, për opinion veç nuk është e familjes time Haradinaj, se zakonisht kësë kuptohen. Nikosisht është për ministre drejtësisë, pra është zëti Selim Selimi, ministre i zhvillimit ekonomik është Berim Kuqi, dhe ministri i arsimit është profesor Ramdika. Zotja Radinaj, a pritet sot me nënshkru edhe me partit tjera marrëveshja dhe a ka gjost kemi nesër se antë si që dhe është parlamentuar se shumë shpejt mund ndodhë, është përmendur e enkja? Tani, unë zdojt me pri paramandatari që qeveri i kryon LDK-ja, pra tja qeveri i kryot nga LDK. Ne kemi marrë përgjësi në këtë qeveri, pra si kurse u deklaru, edhe është në po thama shumë përgjësine, mandatarit tani me i finalizu marveshjet në gjithë, me sa jo më në ndjeni, jenë përmbyllë pra, të gjitha aspektet e në i marveshjet në koalicionit qeverisës, me gjitha të e këte madhë në detaje precizan mandatari, pra është gjithë gjo është e gacme për seans, ta zho mos e në eso, ose një ditë tjetër, nuk e precizaj ditën se nuk e di, po mendoj që është gjithë gjo e gacme. Kam dhejtë këto është mui me precizu unë edhe njëherë, për shkak se marrëveshja e koalicionit qeverisës është aliancë LDK, pjesëmarrja jonë pra është civian, ka pas një orientim bazë që murujt numri ekzistues ose masia ekzistues e qeverisë, po për ma shumë ma mirë jalo mandatarit, pra unë kam qenë vetë kryetar qeverie dhe du të bëj kujdesi, pra të bëj veç ato. Po. Në kohën kërë keni bërë në kërësuatë, para se të nëshku në marrëveshjën, keni pas disa kushte për autostradave dhe çështet e tjera demarkacione. A keni ai pajtuar për këto me LDK-n? Kem pas një bisedë shumë të mirë me kryeministin Mustafa, me tani kryeministin Arshëm Hoti, edhe projektet pra kapitale të vendit janë përfshi, po ato është e pamundshme zbatimin këtë vit, pra në këtë vit fokusim do të jetë vetëm rimëkendja ekonomike, ringjallja, nisja e jetës sonë dhe pashtu për çështjet e demarkacionit me malin e zi, që të respektohen kemi radë akord të vendimi i kuvendit, përfshi edhe raportin e Komisionit Qytetëror që ka gjithë pra gabime nga marveshja paraprake, por edhe letën e presidentve për korrigjim drejtim të kullës dhe qakorit janë përfshi. Kuptohet, e thash edhe njëherë, e gjithë puna e kësaj qeverie duhet mu fokusu edhe besoj që është më rëndësi, kemi jo qindra, po mija, dhe primtari ekonomike që janë para bankotimit në Kosovë, e kemi mira njës të venit, që janë praktik existences, përshka këtë mungesës tyra dhe tarda, pra duhet një infuzion ekonomike me një heshëm, aty duhet me konë fokusimi, po asë mujtë e parë. A do të kërë atina, mështë me atë? Shijem edhe jërë, kjede, farem dhe, farem dhe e qëmë.